Çmimet e larta ishin tema kryesore në Komisionin e Ekonomisë, ku Autoriteti Konkurrencës po prezantonte raportimin vjetor. Deputetët kërkuan nga kryetari i këtij autoriteti marrjen e masave për të kontrolluar edhe mëtej marzhet e larta të fitimit që tregtarët krijojnë, duke deformuar konkurrencën në treg dhe mos uljen e çmimeve. Unë nuk e perceptoj atë autoritetin si një autoritet gjobagji, që synimi i vetëm i autoritetit është vendosi gjoba. Ligji parashikon deri në 10% të xhiros vjetore. Dhe ka disa kompani të cilat xhiron vjetore kanë seriozisht të lartë, pa çka si xhiro, pa çka se fitimin mund ta kenë relativisht të ulët. Ky është tipikisht tregu i karburanteve për shkak. E rëndësishme është që edhe pas i merrni vendime, të vazhdoni të ndiqni pikërisht funksionimin e këtyre tregëve. Çmimet që dalin nga tregu i Tiranës janë çmime që imponohen të gjitha tregjeve vendore bashkiake, po ndodhen në blegtori. Dini që ju të pyes deklarimin e fabrikave që dorisin çmimin e produktit final në tregje. Po këtë tjetër e keni dëgjuar që fabrikat kanë lajmëruar që tani që do ulin çmimin e grumbullimit të qumshit nga buqit? Po mirë, nuk duhet ju bëjë përshtypje juve që çmimi nuk reflektohet në produktin fundor këtu i dritra? Në total të vitit 2022, Autoriteti Konkurrencës raportoi se janë marrë 96 vendime dhe vendosur 26 milion lek gjoba për shkeljen e rregullave të konkurrencës. Por deputetët kërkuan masa më të ashpra. Antarët e Autoritetit të Konkurrencës kërkuan edhe ndryshimin e ligjit në mënyrë që të marrin më shumë kompetenca për të kontrolluar marrëveshjet e ndaluara në fushën e prokurimeve publike.